Vjen urimi i radhës në radion tonë. Mirë se ardhë. Çika e mixhës Sania i uron djalit mixhës Bahrijes ngjitjen e pllombës së dhamit të ri. Me urimin, o Bahri, ti kurrë s'ke mujt me kesh lirë, se në dham, në dham përpara ke pas një birë. E nuk të rrike kesh një mirë. Po tash prej se pllombën e ke ngjit, ti mundesh me kesh lirë, se ti nuk e ke iden sa po do kesh mirë. Në urim marrin pjesë i vargon vargevi nga Kosova në Shqipëri ka pak edhe Mal të Zi Maqedoni, dentisti anestazioni me burrë të hallës, motra me shpric në dorë, që ja ka dhonë një gjilpan atij djalit dhe e ka pi për një orë, ky djali ka bërtit, ëm, kallëm, digje, e kit kangë e përcjell kënga Moj Hatixhe.